pak edhe tek llojet e sëmundjeve, veçanërisht ato që ju shihni dhe më të shpeshtat në pacientët shqiptar. Besoj gurët në veshka janë ndër më të zakonshme, të aty ku ti e kupton që veshka nuk është duke punuar si duhet. Gurët në veshka po janë goxha të shpeshta, sepse po dhe janë evidentohen më shpejt sepse ato japin dhimbje shumë herë gurët në veshka, po ka dhe njerëz që kanë gurë në veshka dhe nuk kanë dhimbje. Po gurët në veshka janë një problem i madh sepse krijojnë në radhë të parë krijojnë predispozicion për të infektuar veshkat, ata që kanë gurë. Krijojnë bllokim të rrugëve urinare. Nga bllokimi i rrugëve urinare veshka ka. Si formohet guri, doktor, që të marrim edhe informacion për ta parandaluar ndoshta? Pra është për shembull ujë, atë që gjithmonë na thon pi sa më shumë ujë se do kesh probleme me veshkat për ndryshe. Po, jo, është e drejtë kjo që thoni ju, për arsye sepse ka disa shkaqe, ka disa faktorë pse formohen gurët në veshkë. E para është faktori genetik. Do të thonë jo të gjithë njerëzit smuren nga gurët në veshkë, por ka disa njerëz që smuren, shumë nga ata që smuren nga gurët në veshkë kanë dhe paraardhësit e tyre, prindit e tyre ose të afërmit e tyre, vëllezërit ose motrat që vuajnë nga gurët në veshkë. Tregon që ka rëndësi faktori genetik. Por nga faktorët, e së dytë janë faktorët ambiental, ose faktorët mjedisor. Themi ne që faktorët mjedisor janë të rëndësishë për gurët në veshka. Ndërta, më kryesori është mospirja ujit. Njerëzit që nuk pinë shumë ujë janë të predispozuar për të formuar gurë në veshka, sepse kriprat e ndryshme që dalin me antë urinës, kur ka pak urinë, kur ka pak ujë, atëherë ato me njerë precipitojnë dhe formojnë kristale të cilat rriten dhe formojnë gurë. Po, doktor, me çfarë kam parë edhe në për këto këshillat e ndryshme të mjekëve. Për shembull ka disa që thon duhet pi 8 gota ujë në ditë, që është ajo teoria e përgjithshme, po them standardja, por ka nga ata që thon nuk është e vërtet. Do konsumosh aq sa ty të pihet, jo ta teprosh. Po. Ka mund të luajë një rol të kundërt ujë apo si qëndron? Njeriu duhet pi me bollok ujë në ditë. Duhet pi 1 litër e gjysmë deri në 2 litra ujë në ditë patjetër. Në mënyrë që të rregulloj domethënë eliminimin e ujit në anë të urinës edhe të pengoj formimin e gurëve, përveç edhe të mirave të tjera që ka pirja e ujit. Por gjithmonë ka një mas. Pirja e ujit pa në mënyrë të jashtëzakonshme ose në mënyrë të tepërt, në mënyrë të tepërt, nëse një njeri fillon të pijë 3-4 litra ujë në ditë, atëherë edhe veshkat lodhen në farë mënyrë duke nxjerr këtë ujin e tepërt edhe nuk është mirë për shëndetin e tyre, nuk është mirë për mbarvajtjen e punës së veshkës me fjalë. Pra, mesatarisht them që 1 litër gjys deri në 2 litra ujë në ditë janë të rëndësishme për të pirë. Sa më shumë ujë, sa më pak ujë që të pijë njeriu, aq më i madh është mundësia për të smurë nga gurët në veshkë.